Normalisht është duke u bërë pak sa rrëmuj qoftë në rrjet apo dhe në përmjet kronikave në televizionet të ndryshma. Dhe për mendimin tim, përfshirja e politikës në sport apo në çfarëdo lloj arti tjetër më duket e tepërt. Dhe pse nga UEFA u tha që ata nuk duhet të ndërhyjnë dhe supozohet që ranë të dyja palët dakord që nuk do ndërhyjet, dyshoj se do ndërhyjet fshehurazi këtë herë. Jo kaq hapur sa të dolën me ballin lart që ne do të merremi dhe do të bëjmë dhënë pjesë në federatë.